Shqiptarët po ikin, ky lajm në fakt nuk është i ri, që pas viteve 90 shumë banorë të vendit u larguan për një jetë më të mirë. Në atë kohë ikën me çfarë të mundin, me anije, përmes ambasadave, më pas me gomone, duke rrezikuar seriozisht jetën. Në atë kohë ishte një proces praktikisht i pandalshëm. Shqipëria vinte nga një regjim diktatorial që kishte mohuar shumë mundësi dhe e kishte çuar popullsinë në një varfëri ekstreme dhe uri për të parë botë me sy. Emigracioni i asaj periudhe kishte edhe anët e veta pozitive, teksa remitancat u bën një burim i rëndësishëm i të ardhurave dhe konsumit në vend, dhe shumë individu kthyen duke hapur biznese e duke sjell përvojën e Europës, kryesisht të Italisë e Greqisë. Ngjarjet e 97-s nxitën një tjetër val si pasojë pasigurisë për jetën, një faktor i ri shtytës për emigracionin. Stabilizimi i ekonomisë pas viteve 2000 ngadalsoi ritmin e emigracionit. Ekonomia e vendit po rritej, kishte më shumë mundësi për të rinjt, kompani të huaja të mëdha po hynin në vend, duke ofruar vende pune me paga relativisht të larta. Hapja e një biznesi në një treg ku konsumi ishte i lartë ishte një tjetër alternativë për të siguruar jetesën. Liberalizimi i vizave me Bashkimin Evropian përkundër pritshmërive dhe fenomeneve të ngjashme në ish-vendet komuniste nuk u shoqërua me val emigrimi. Përkundrazi, një val tjetër i kesh nisi në vend në 2015-ën. Kërkesat për azil u rritën në mënyrë drastike duke arritur në gati 70.000 atë vit, ndonse në ulje në vijim sërish iket mbetën të larta duke u frenuar disi gjatë periudhës së pandemisë, si rrjedhoje kufizimeve në lëvizje. Që pas pandemisë vendi është përfshirë sërish në një cikël të heshtur emigracioni, sidomos të rinjve, por edhe familjeve, përfshirë edhe ato që klasifikohen në shtresën e mesme. Fenomeni është bërë aq masiv sapo ndihet kudo. Tre vite më parë bizneset ankoheshin se nuk po gjenin punonjës. Sot ankohen se jo vetëm nuk po gjejnë punonjës, por rënja e popullsisë është aq e fortë sapo ndihet në frenimin e konsumit. Bizneset janë futur në një rrjedh vicioz ku mosgjetjen e punonjësve po mundohen ta kompensojnë me rritje të pagave, që po i transferojnë në kosto dhe kjo nga ana tjetër po çon në rënje të konsumit, sidomos mjaftonte dhe inflacioni që ka kapur rekordet e 23 viteve, si rrjedhoje situatës së trazuar globale. Marrja e punonjësve të huaj po rezulton dështim, siç pohojnë shumë sipërmarrës që e provuan këtë eksperiment për të kompensuar hemorragjinë e fuqisë punëtore. Kryeministri nuk e ndjen shqetësimin dhe e përdor si argument justifikues se nuk ka çfarë u bën e nuk mund të konkurrojë me pagat që jep Gjermania apo Europa perëndimore. Ky është një fenomen që po e hasin dhe shtetet e tjera të Europës si Çekia apo Kroacia, Polonia, Bullgaria e të tjerë, thon antarët e tjerë të qeverisë. Po, është e vërtetë, emigracioni është një proces normal që do të ekzistojë gjithnjë dhe asnjëherë nuk mund të frenohet plotësisht, por në Shqipëri është kthyer në një hemorragji të pandalshme. Shqetësimi nuk është tek ikja në vetvete, por te ritmet e larta me të cilat njerëzit po largohen, arsyet për të cilat ata po largohen. Të rinjt ashtu si në vitet 90 nuk ngurojnë që të rrezikojnë jetën, duke ikur drejt Mbretërisë së Bashkuar me gomona. Në një vend që zyrtarisht ka 2.8 milion banorë, jo zyrtarisht nuk dihet, pasi censi po shtyhet vazhdimisht, si të mos duan ta dinë se çfarë po ndodh realisht në vend, fshatra dhe qytete të tëra të vogla po zbrazën. Shqiptarët ikin më shumë dhe se nga vendet që janë në luftë apo në konflikte etnike. Në raport me popullsinë, Shqipëria është e dyta për kërkesat për azil në botë. Kjo është e tepërt për një vend kandidat për në Bashkimin Evropian dhe në një periudhë afatmesme pritet të bëhet pjesë e tij. Është e dukshme që pesimizmi ka mbërthyer atë brez që duhet ishte shpresa për të ardhmen e vendit. Por sot nuk arrin ta gjej veten mes konflikteve pa fund të politikës, ekonomisë që nuk prodhon punësim të qëndrueshëm, me paga të përshtatshme dhe mbetet larg zhvillimeve teknologjike. Si një formë e heshtur proteste po zgjedhin të largohen. Ka shumë arsye për të shqetësuar dhe që politikanët të fillojnë ta marrin seriozisht fenomenin dhe të përpiqen ta frenojnë atë. Përndryshe, emigracioni pritet të shkaktojë zhbalancime më të thella sociale dhe ekonomike, që nuk mund të parashikohet nëse do të mund të riparohen në dekadat e ardhshme. Marr nga Monitor. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.